një thirrje nga zemra për të gjithë qytetarët shqiptarë të flasin sot me votën e tyre për qeverisjen vendore. Të gjithë ata të cilët u ftuar nga armiku i egër i votës së lirë të shqiptarëve që të rrinë në shtëpi, të mos harrojnë se ky është një nxitje, një apel i madh që ata të marrin sot pjesë në votim. Ai që ka frikë votën, ai ka frikë lirinë dhe është armik i saj. Së dyti, ftoj të gjithë zgjedhësit shqiptar të mos harrojnë se përsëritja e të njëjtit gabim e bën gabimin edhe më të madh. Ndaj dhe le të pri mençuria e tyre në mënyrë që të votojnë në interesin më të mirë të tyre, familjes tyre, vendit tyre. Ndryshim, kjo është pranvera e ndryshimit. Nesër Shqipëria arkivon përfundimisht monizmin e shëmtuar në Shqipëri. Dhe kjo është një ditë fitore për demokracinë shqiptare. Zë Berisha, keni rezerva për procesin edhe ju vetë nuk arritat që të identifikoheshit nga pajisja? Tani, ka disa problematika të cilat duhet shqyrtohen. Pajisjet kanë patur në një përqindje jo të vogël, mos funksionim. Do të dëgjoni në dark që do thonë se na ndërhyjn hakerat iranian, po në fakt janë hakerat qeveritarë që ndërhyjn. Kjo është e para. E dyta, ka disa qendra, rrethe, si për shembull në Durrës, famozi peshkaqeni famoz Roni Shqopa dhe një disa drejtor dhe përgjegjësat njësisë administrative kanë preferuar ose kanë dashur të bëjnë dambarin në qendrën e votimit, po janë përzan ashtu siç meritojnë. Dhe noviteti tjetër është se në qofë se i bini numrit të policisë, ai nuk përgjigjet më. Ka marrë pushim sot policia.